Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore Gjirokastër po e mbyll këtë vit me një sër ndërhyrjesh dhe restaurimesh në objekte të ndryshëm. Sipas specialistit Vaso Polo, vetëm këtë vit u bën ndërhyrje në rreth 40 objekte, këto restaurime jo vetëm në banesa, por edhe në për objekte të tjerë. Në rrethin e Gjirokastrës tek Son Polo janë bërë dhe po vazhdojnë të bëhen edhe një sër investimesh si rivitalizimi i muzeve në Gjirokastër, rivitalizimi i qendrës së qytetit të përmjetit e të tjerë. Drejtoria e Monumenteve të Kulturës në Gjirokastër gjatë vitit 2021 ka ndërhyrë në rreth 40 objekte për mbajtjen dhe restaurimin e pjesëm të tyre. Gjatë këtij viti, i cili kishte pas problematika ndryshe, ne si drejtori kemi qenë në krye të punëve për evidentimin, mbajtjen dhe ndihmën e komunitetit. Në rrethin e Gjirokastrës, duke përfshirë për kryen disa investime të rëndësishme, si në rivitalizimin e muzeve, në kalan e Gjirokastrës për mbajtjen dhe ruajtjen e vlerave të tij, në përmet rivitalizimin e qendrës së përmetit, në Tepelen në punimet në pasarel dhe në kalan e Tepelenës. Gjithashtu dy objekte të tjera që ne i kemi në kontrol dhe në përmavajtjen e tyre, si bypassi dhe parku dhe parkingu në toksorë i sheshtë qezi me rivitalizimin e tyre. Gjatë vitit 2011, ne kemi ngritur dhe një ekip si detori, e cila do të vi më shumë vitit që dhe vitin 2022 në ndim të komunitetit, i cili do të jetë për mbajtjen e objekteve monument kulture kategorie e parë dhe dytë, duke i ndihmuar komunitetin në evidentimin e problemit, në projektimin e tyre dhe në ndim për mbajtjen gjatë vitit që jemi në vazhdim. Gjatë kësaj kohë, ne kemi qenë gjithmonë në gatishmëri për mbajtjen e siteve turistike, si në Kalane Gjirokastrës, në Antigone, Andrianopol dhe në vënde e tjera, duke rritur në mënyrë të ndjeshme fluksin e turistëve në këto site. Gjatë vitit të ardhshëm, Drejtoria Rajonale Trashëgimisë Kulturore synon ndërhyrjen edhe në objekte të tjerë me disa investime, ndërhyrje këto të cilat do ju japin edhe qyteteve një qasje tjetër.